Nëse do me e njoft një njeri simbas Islamit si është, shife si është masi e mbyll derën e shpisë. Kështu jashtë me kafe, me muhabet e thu, s'ka rob si ky. Do me e njoft me të vërtetë njeriun, shikoje thot masi mbyll derën e shpisë. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Më i mirë në mesin tuaj është ai që është më i mirë për familjen e tij. Aty duket mirësia e vërtetë e njeriut. Për këtë arsye dhe kur foli pejgamberi sa për sadakan më të mirë. Tha sadakaja më e mirë sadakaja për familjen tate. Sepse ça e jep ti familjes tate shkruhet tek Zoti sadaka, nuk është sadaka vetëm me shku me dhon në Afrikë apo në Indonezi apo ke të varfrit, filloje me gjakun tat, me familjen tate. S'ka sens që mos ja plotësojsh familjes tate e të kërkojsh kush ka nevojë për sadaka. Apo gjakut tat e të kërkojsh kush ka nevojë për sadaka, filloje ibda bi nefsike thumme bi men teul. Filloje me veten tate, pastaj me familjen tate dhe kë ke ti nën përgjegjësi dhe nën vartësi.